Unë jam avokat, unë po flas si avokat. I ligu është puna ime. Juja është merruni me shkencë. Ama, kjo që po ju them unë, vlen më shumë se 100 milion libra shkencor. Kjo bëj shpjegim perfekt. Me thënë dhe e ke bo me gjimen perfekt, që duhet me reflektu si që duhet. O Altin, shikojnin. Është një vaksin HPV Gardasil për fëmijët që po si tush kërkohet sot që fëmijët ta bëjnë dhe është me detyrim se ta kërkojnë. Më ka denoncu Sorosi për këtë vaksinë mua. Mua, më ka denoncu Sorosi publikisht. Në shkupti. Ata kanë krijuar një rrjet botëror kontrolli. Dhe ka struktura të ndryshme. Një nga strukturat kryesore është kontrolli i fjalës në rrjetet sociale. Dhe në çdo vend botës kanë caktuar një organizatë Sorosit që të bëjë censurimin.